me persekutime, me ekzekutime dhe kështu me radhë. Dhe gjatë gjithë tyre 33 viteve pas rënjes së komunizmit dhe regjimit totalitar, po jep betejë për të drejtat elementare që i refuzohen në mënyrë të pakuptim, siç është e drejta që të zgjedhin, e drejta që të gëzojnë pronën e tyre, të kenë identitetin e tyre dhe kështu me radhë. Kjo është një ditë shumë e shënuar. Ndërkohë zoti Dule, edhe një detaj të fundit dhe pastaj do të kaloj linjën te kolegu Franco Egro për ca pyetje dhe pak informacione nga ju. A do të jetë zëri juaj zoti Beleri në Parlamentin Evropian? Zoti Beleri në radhë të parë është një antar tashmë i grupit parlamentar të Partive Popullore, i grupit më të madh parlamentar në Parlamentin Evropian. Dhe përjedhoj, këj grup parlamentar ka një agendë. Brënda kësaj agende, natyrisht, ekziston edhe hapsira që Zoti Beleri, si një edhe qytetar i Republikës së Shqipërisë, edhe i Republikës Helene, një përfaqësues i komunitetit Himariot, krahas agendës së përgjithshme, të shprehi edhe shqetësimet për vendlindjen e tij, për vendin që i besoi drejtimin e bashkisë, po që ja privoi Zoti Rama me mënyrën më antidemokratike, më totalitare, më autokratike. Nuk është në kushtet të barabarta me deputetet e tjerë.